sa I përket zotimeve të Washingtonit, ne kemi besuar atëherë, ende besojmë se ato zotime kanë qenë kanë ndihmuar për të krijuar një besim mes palëve. Ne besojmë se aplikimi I vazhdueshëm I këtyre zotimeve është mënyrë për të krijuar hapësirë diplomatike për vazhdimin e dialogut. Pra ne shohim ato zotime si masa për ndërtimin e besimit në mbështetje të dialogut të udhëhequr nga BE-ja. Kjo administratë, bashkë me administratat të mëhershme të SBA-ve, mbështet fuqishëm pavarësinë, suverenitetin dhe integritetin territorial të Kosovës. Përtej kësaj, se si këto dy vende, Serbia dhe Kosova, arrinë në një periudhë të normalizimit duhet I lihet dialogut. Dhe në fund të këtij procesi shpresojmë që rezultati do jetë një zgjidhje e cila do të jetë e mirë si për Serbinë ashtu edhe për Kosovën dhe kam besim se mënyra se si gjërat po duken dhe përkushtimi I partnerëve tanë evropian bashkë me mbështetjen amerikane për këtë proces do të arrijmë atje. Ajo që kam thënë kur kam thënë se ka shumë opsione për zhvillimin apo krijimin një asociacion ka qenë për të thënë se nuk është të thënë të jenë modelet që dëmtojnë sovranitetin apo funksionalitetin e Kosovës. Duhet të gjejmë një prej këtyre modaliteteve. Në fakt, ato mund të gjenden, mund të negociohen dhe mund të arrihet pajtimi për to. Dhe kjo është qëllimi I dialogut. Nuk është qëllimi I SBA-ve të imponojnë ndonjë model, apo nuk është qëllimi I SBA-ve që ta zgjedhë ndonjë model në emër të dyja palëve. Megjithatë, ne mund të ndihmojmë nëse ka modele që ata duan të analizojnë. Ne me kënaqësi e bëjmë këtë gjë.